Këtu pranë me është edhe trajneri Greg Gibson. Coach Greg, a very interesting game, very interesting night. You had 20-point advantage of 20 points. Then Vllazimi had a nice series of 32. They came to a 7 points difference. What happened tonight, and what was the key factor of your win? Well, I thought we competed really hard at different points of the game. Somebody always seemed to step up for us at the right time. Negative, yeah, up 20, you like to think you can put the gas pedal down and continue, but we saw just a week ago this team, Vllazimi, what they did with Pristina, down 15 with 2.5 minutes to go. So that was my message at halftime, that this team is not going to go away. They play really, really hard. Hats off to them for that. We weren't good on the rebounding tonight, 17 offensive rebounds for Vllazimi, but in the end, I thought we had poise when we needed to, that critical rebound when we needed, that critical shot. Skylar was outstanding tonight, and just a good collective win from us as a team. Thank you very much. Thank you so much. Kiitos. Thanks. Pra, e pyeta atë që e pyeta edhe trajnerin Sharin, 20 pik plus ishte në avantazh PEA, në fund ra në 7, megjithatë e fitoi ndeshjen, cili ka qenë faktori kryesor I duelit dhe fitores PEA-s. Tha, në përgjithësi ka qenë loja kolektive. Ajo që ka vendosur janë disa gjuajtje vendimtare në momentet vendimtare, gjithmonë dikush ka dalë në pad, gjithmonë dikush ka dalë në skenë dhe ka vendosur me shënimet e tij në momentet e caktuara. Sonte ishte një natë mrekullueshme e Skylar Flaytonit, I cili gjuajti për mrekulli. Ajo thotë vërejtja të cilën ju ka dhënë lojtarëve të tij në zhveshtore gjatë pjesë lojës ishte se skuadra e Vllazimit është një skuadër e mirë e cila nuk do të dorëzohet, dhe këtë ka dëshmuar javën e kaluar në ndeshje me Sigal Prishtinën, kur 2 minuta e 25 sekonda para se të mbyllej ndeshja ka qenë 15 minuta, mirë, po është kthyer në lojë dhe se kjo mund të ndodhë edhe sonte, dhe këtë dëshmoi duke u kthyer në lojë nga -20 në vetëm 7 pikë. Megjithatë, sonte nuk ishte I kënaqur me kërcimet, me mbylljen e koshit të vet, sepse I ka leju Vllazimit 17 kërcime në sulm. Megjithatë, tha, loja kolektive sonte, loja njëri për të gjithë dhe të gjithë për njërin, ishte ajo e cila ka karakterizuar dhe ishte I lumtur me fitoren të cilën e ka arritur.